Ishte për Olën, por do t'jap një rol tjetër tani. Ola, lexoj një lajm si një grua që është, si mendoni, një grua seksi? Një grua eksituar, Keli? Se me burin të shumë. Eksituar pëlqeu më shumë. Ata janë profesionistë, nuk ka probleme. Ja, nuk më njeh, nuk më njeh. Atë bëj sikur. Jepi. Ti je më dashur. Fal Kozmavo, kam kalu 17 vjet. Kemi 17 vjet bash, du ta shoh në këtë. Po pse më ka, do ta shoh thotë unë sikur rri si burr në shtëpi. Po jo, do ta shoh këtu, këtu. Ai perni. Ola. Nuk i bën, do e thon. Bravo. Nuk ka më njerëz rreth rrotull. Okej. Këngëtari legjendar Elton John u vesh me kostumin e babagjyshit për dhënë një atmosferë më të gëzueshme të festave. Këngëtari më kishte veshur edhe një pelerin edhe mbante me do, në dorë një zile. Një zile me dorë në dorë. Dhe të letrën se pëngohet fytyra. Okej, më falemderi. A i dha disa lajme në lidhje me turneun e fundit të shtyr. Elton u shpreh se me zipret. Me zipret të kthehe. Në 2021-shin. Faleminderit, ju vazhdoni. Në moment të thënë kokën, thënë kokën. Shifën të fajë. Kozma, e ndoqe numrin? E ndoqe, ashtu ba. Në fakt, në fakt, në shikon të të dyve me. O, Kozma. Kozma. Kozma, jam më intrigues. Jam më tërheqës. Kozma, po të dëgjojë një lajmë kështu. Çdo mendoje? Zdo ndronë të një kanal, të besësh. Asë një gjë një lajmë që një lajmë. Me të përtet, për qa lajmë ishtaj? Qa problem, që ba mirë, për kulturë dhe da t'i gjoja. Jo qa foli, kusma po t'i qa tha? Qa tha, dhe me dhe në qëpa? Për Elton Johnin, pra.